بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل الأبدرويم أتفلن درويم i pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam salavat dhe selam e dërgojmë. Sonte me lejen e Allahut azza wa jall do të mundohemi fol disa fjalë në lidhje me një ajet kuranor ku thot Allahu azza wa jall: thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bil sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maymana. Dhe pastaj ishte prej atyre cilët besonte, këshillonte, au këshillonin me sabër dhe au këshillonin të jenë të mëshirshëm, e tillët janë të djathit. Realisht ky ajet po i fol në lidhje me disa sifate dhe cilësi që janë dalluar njerëz të djathë. Nëse dhe në fejnë islami ka të djathë dhe të majtë. Të djathë janë gjenetlitë, të majtë, runa e zotë, janë gjenemlitë. Ndërsa Allahu Azza wa Jalla po na fol të lidhe me të djathit dhe po të regon se të djathit shpëtimtarët janë atë të cëtë i kanë realizuar këto tri sifate. Pasi kanë kaluar në jetë të vështirë, një sprovë, nga se jetë është e tillë, bilen në ajetet paraprake e ka quajtur si me kaluar një rrugë të ngusht në mes dy kodrave që shumë është e vështirë, nga se jetë është e tillë, ka sprova, ka telashe, njeriu e tërhjekun edhe shejtonin në anë, edhe ego e epshin në anën tjetër, faktikisht nuk është e letë, dhe më thonë me kalu këtë rrugë dhe këtë jetë që të bësh pe i pjesarve dhe banorët gjenetit dhe të djathve, mirë po me lejën e Allahut Azza wa Jall ata që të kanë kërkuar dhe insistuar në udhëzimin e Allahut Azza wa Jall, Allahu i nderon që të jenë prej tyre, mirë po i ka veçuar këto tri sifate. E ka veçuar besimin, thumma kana min alladhina amanu, dhe ishte prej atyre që të ka besuar, wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama, që u këshillonin dhe më thonë në sabër dhe u këshillonin në mëshirë. E ka cekë fillimisht imanin, nga se ajo është baza, ajo është temeli, mbi të ndërtohen këto veprat e mira dhe pa të nuk pranohet asgjë te Allahu Azza wa Jall. O me yekfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, dhe ai cili mohon bën kufër, nuk beson, i është shkatruar vepra dhe nesër në ditën e gjykimit do të jetë prej të humburve. Kur flet Allahu Azza wa Jall se pse nuk ju pranuan disa njerëzve veprat e mira, thotë: "Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi", dhe nuk është penguar që të pranuat atyre ato gjërat që i dhojnë, ato lëmushat, përvec se ata kanë mohuar Allahun dhe të dërguar në ti. Pra thjesht, mosbesimin Allahun dhe pejgamberin s.a.s. ka qenë penges kërësore në ju pranu veprat e mira, në rrasin konkret lëmushat, kur folë Allahu Azza wa Jall për akheretin dhe ta njërës dhe sënojnë akheretin, thëtë: "O men aradil akherate, u asa'a leha sa'jeha, wa hua mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura", ai cili e synon ahiretin dhe angazhohet për të duke qenë besimtar, të tillët angazhimi i tyre do t'ju shpaguohet dhe t'ju falenderohet. Pra thjesht kur zohet që të jetë njeriu besimtar, që të pranuan veprat të Allahu Azza wa Jall, edhe në kohën e ignorancës ka qenë njëri shumë i njoftën që e kanë njoftur arab nga ato kohës, asaj kohë ka pas emrin Ibn Gjed'an, dhe Aisha radiallahu ta'ala anha ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë person, për këtë Ibn Gjed'anin,
se ka qeni njoftër për bamirësi, që njeri që ka dhonë shumë me dorët vetë, që ju kanë dihmu të varfrëve, jetimave, skamnorve, atë cilësut kanë posë nevoj. Edhe e ka pytur Aisha radhiyallahu ta'ala në pejgamberin s.a.s. se a i bën të bikja nesër të Allahu azza wa jalla diçka, thotë jo, jo ishe nga saj kur nuk ka thonë Allahumma ighfirli khati'ati yawm ad-din, o Zot më fal mëkatet e mia nesër ditën e gjykimit. Pra thjesht nuk ka besuar nas në Allahun, nas pejgamber, nas ditën e gjykimit dhe kur s'ka kërkuar falje dhe për atë domethën nuk i pranuan veprat e mira. Ajo që po domethën është se shpesh po e dëgjojmë dhe ajo është shumë e vërtetë që për të pranuar veprat do kërkohen dy kushte. Kërkohen domethën që veprat jetë sinqert dhe veprat jetë sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po kësaj duhet mjaftuar edhe kushtin e tretë, e çështë e parë realisht, nëse je besimtar, nëse beson Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, atëherë vin në pyetje edhe këto dy kushte të tjera, që vepra jote mos më pas se fatsi, edhe me kon në ujdi me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po fillimisht do të më pas njëri iman, me besuar Allahun, me besuar fenë islame, me besuar Kur'anin, me besuar ditën e gjykimit, e pas kësaj tash çdo vepër që e bën të bësh për Allahun dhe mos të ketë syfatësi dhe mos të bësh për në interes të dunjaje, duke e bërë atë vepër ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pas kësaj i ka cekur dy vepra shumë të mira që në bazë të dyre edhe njeriu e formon veten, po edhe ndërtohet shoqëria. Thjesht çështja e sabrit që ka të bëjë direkt me njeriu si individ, mirë po dhe mëshirës me rregullu raportet ndër njerëzore dhe shoqërore, nga se sabri është ai kulmi i çdo gjëje, nga se nuk ka mundësi njeriu asnjë vepër me bë pa sabër, as nuk mundet mi adhuru Allahun azza wa jalla vetëm se me sabër, as nuk mundet mi largu mëkateve vetëm se me sabër, as nuk mundet me bë sabër dhe më thonë me të i kalu së provat dhe përcaktimet të Allahut azza wa jalla vetëm se me sabër, mirë po dhe ka herë kur sfidohet për njerëzve, për asjele dhe këshijat të tyre, nuk mund të i kalen këtë situatë vetëm se me sabër. Pra të thujnë djetarët, sabërin parim dohet në tri loje. Sabër të i krysh obligimet, të adhuresh Allahun, sabër të i largash mëkateve, edhe sabër në përcaktimet dhe kaderin e Allahut azza wa jalla. Nga se asë një njeri, asë nuk mund më falë që fëse s'ka sabër, asë nuk mund më gjëru që fëse s'ka sabër, asë nuk ka mundësi më silë prind mirë që fëse s'ka sabër, asë nuk ka mundësi më dhonë tjerën që fëse s'ka sabër, e kështu më radhë. Mirë po anonën tjetër, më katët që të janë njoshëse, që të rjekon, që epshi i kërkan, shejtanit i zbukuran, asë to nuk i mundësie më largue që fëse s'ki sabër. Ke mundësi një herë dy, po me kalimin e kohës, me cytit e shejtanit, që fëse si i, dhe më thonë, rezistus, që fëse si i këmgulls, që fëse se ki sabër në nivel, edhe këto bjen për e provimi. Mirë po edhe të përcaktimet Allahot, kaderet Allahot, azza wa jalla, njeriu nuk ka mundësi me t'i kalu që fëse s'ka sabër. Pra të ka thonë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejse minna, men letëm el khudude, o shakkal gjujube, o da'wa bi da'wa l'gjahilije, o da'wa bi da'wa l'gjahilije. Nuk është prej neve, a i cili e godet vetën me shuplak, ose i qkyn teshat, ose vajtën me atë vajtimin e ignorancës, thjesht këto nuk janë prej fesë tonë, nga se feja jo në mësën me bo sabër, dhe kur goditim e më nëjë sprovë, me nëjë fatkeci, mos me të i kalu kufit me bo sabër, edhe thjesht mos me i bo këto gjese që i kam bo në kohen e një rancës. E pratë edhe Allah azza wa jalla në kam suar se sabër është kur të godet fillimisht, dhe më thonë sprova, se dikur me kalimin e kosa nuk i qare pa bo sabër, se s'ki mundësi që a bësh tjetër. Mirë po sabri është njeriu kur ka mundësi me vajtu, ka mundësi me dalësh kontrolës, dhe ka mundësi me bo sabër për Zotin, e këto vjen shprehje sabri, dhe më thonë që kërkohet dhe që duhet me udhëheqë besimtarin në jetë. Mirë po nuk është vetëm me bo sabër, a jetë nuk po dhe vesh me bo sabër, po mu këshilu në sabër, që njëri tjetërin me këshilu, kur së provohet, me thamë, vë sabër, lajdashën,
se jeta është e tillë, ka sprova, ka vështirësi, duhet me bëj sabër kush e dën knacin Allahut azza wa xal, patjetër se ku mos provu, mirë po fitimtar është ai i cili bën sabër. Thjesht nuk është për qëllim vetëm me bëj sabër, po thjesht më këshillu njëri me tjetrin që me bëj sabër. Dhe sifat e tretë, wa tawasaw bil marhama, dhe këshillohen që të jenë të mëshirshëm. Realisht, çështja e mëshirës është shaja e imanit. E ki imanin e fortë, ki rahmet. E ki imanin e dobët, e ki rahmetin e dobët. Pra ta njëri unë dhe që me vlerësu që shiko punën me imanin, veqë sa është i butë me njerëz dhe sa është rahmetili me ta. Qofse është i vrashtë, i ashpër, dhije që imanin tina nuk është në regullë. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kama mathalul jasadil wahid, shembulli besimtarve në dashurinë mes vete, mëshirë mes vete, në afërsi dhe butësi mes vete, si shembullin e trupit. Nëse një pjesë apo një gjymtyrë e trupit ankon, e tërë trupi ankon, kështu të kështë shembulli besimtarve bashkëndjejnë me njëri tjetrin, jenë mëshirshëm ndaj njëri tjetrit, jo të vrasht, jo të tashpërt. Për sa të kanë nga mësu për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, irhamu men fil ard, irhamkum men fis sama. Mëshironi ata që janë tokë, ju mëshironi ai cili është në qiell. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Të mëshirshmit i mëshiron mëshiruese. Men la yarham la yurham. Ai cili s'mëshiron nuk mëshirohet nga Allahu azza wa jall. Për atë ka edhe në hadith të tjera pejgamberes se më ka thonë, lejse minna me lemmi arham sagirana, së shprej neve ajtë nuk i mshiran të vëgjit. E kështu më rath, thjesht, qështja e mshires, e butësis dhe të ndëruar, është një parim që duhet me udhejgjë besimtarën këtë jetë. Sidomos këto ko, kur ka dyshime dhe dilema që vinë ka jerë njërës të zbukurojnë disa sene se mirja bone, aja meritën kështu të mosil me ta. Nështë është gjynaqar, e që ato bo gjyna, po i qëfëse ka gjynojnë e ka mes ti dhe Allahot, qëfëse ti sidhësh me këtë vrashësi, po mendojnë që ke mundësi ti bësh da vetë dhe të efrojsh dhe të ekthesh, ose a i tjetër thotë, largohë këthina se kjo është bidagji, kjo është devjuar. Nuk është kjo tradita për jambere, sallallahu alaihi wasallam. Për jambere, sallallahu alaihi wasallam, ka qenë njëriju më i mëshirëshëm. Bile dhe vetë për Allahu Azzeveli ka thonë, lew kun të fadhën, gali dhe l'kalbi, lem faddu min haulik, si ku të shekon i vrasht, zemër fort, ata njerës të shenlargu pe i teje, por realisht ti ke përfitu ata njerës me mshirë, ata jënë konë të pjel kal, jënë konë të më të bëhat lëllëj me kate, të adhuruat lëllëj puti e sene, po te ka rrit që mi afru, ka rrit mi bo besimtarë, për ullin dhe Allahot Azogjel, dëgjushëm për ndajteje, dhe të retuaj respektu një jetetën, vetëm se me butësi, me mshirë, me afërsi, jo me vrasësi, e jo, dhe më thonë, me arrogancë. Pra atë pejgamberi, sa dhe sëllim, thëtë, la të hasedu, më zboni zilin njërën me tjetërin, o la të nëgjeshu, më zboni dëllëverën, shilberën dhe njërë tjetërit, o la të bëgëdu, më së urreni, o la të dabaru, mëse këthini shpinën njëre tjetërit, u kunu i bedë Allahi, i khwana, mirë për bëhuni vlëzër të, dhe më thonë, rëbë të Allahot dhe vlëzër. Nga se, realisht, mësimën të janë tilë, inë me lëmuëminuna i khwë, faslihu bejnë e khwëjkum, me dë vërtet besimtarët, jem vlëzër dhe përmirësëni, qëfëse kanë nga tres, mes besimtarëve, le allekum të rhamun, qëfëse dëni mu më shiru. Thjesht vëzër të ndërruar, e kam zhjetë për krisht të këtë ajet, edhe herë me të regua rëndësin që ka imani, besimin Allahun e zvegjel se me to, dhe me thonë me iman pranohen veprat, dhe i cili nuk ka iman, thjesht sa do me bo mirë, e ka rrezik që në qovë se së përfundon me iman, me ju shkatru veprat dhe mu ja zgjesu dhe mus më shpërbli për to, mirë po nuk mi aftën veç edhe imani me gjohë apo me zemër, po pa tjetër duhet me reflektu, e prej çështjeve më të mira që njeriu edhe e formon veten edhe ndërton shoqërinë është që me bëj sabër edhe me të qenë mëshirshëm me njëri tjetrin duke lutur Allahun azza xal që të na forcon imanin, të na bën sabërli, të na bën mëshirshëm, të na bën të afërt për besimtarët.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد.